dy dit jo plota kanë betur dheri në nisjen e zbatimit të masës e gjobitjes për shoferet me targa ilegale në veritë Kosovës. Kto zhvillime po i shohin shqetsuese edhe shtetet e bashkuarat e Amerikës. Emisari special Gabriele Escobar në një intervjist për e të kën, ka thënë se shpreson që të dyja palet të arri një në ditët në vijim shtetet e bashkuara të Amerikës pajtohen me bashkimin evropian se zhvillimit e fundit janë shqetsuese dhe vë në rezik progresin e rëndësishëm të arritu në dialogun e lecuar nga bëjeja. Tërheqja e Serbët të Kosovës nga institucionet e Kosovës nuk është të zgjidhje për mosmarveshjet aktuale dhe është potencial për të përshkallzuar mëtej tensionet në teren. Eskobar kërkon nga të dyja palët që të ndërmarin hapa për të ullu tensionet dhe për të siguruar pacha dhe stabilitet. Veprimet dhe retorika që rrisin mundësim për dhunë vë në rezik të panevojshëm, jetët e pafajshme dhe ato të forcave pachruajt se ndërkomtare që janë në teren, si Kosova, ashtu edhe Serbia, duhet të demonstrojnë fleksibilitet maksimal dhe të arri një marveshje ditet në vim për qëtësuar situatën. Pas taj palët, duhet të dyfishojnë angazhimit e tyre në dialog, duke përfshirë zbatimin e marveshjeve që tashme i kanë nënshkruar që nënkupton edhe filimin e negociatave për themelimin e asosjacionit të komunave me shumit serbe. Sa për zgjedhjet e parakoshme në katër komunat e verjut, e Skobar thot se ata mbështesin demokracin e larmishme gjithë përfshirëse multietniket Kosovës si dhe zgjedhjet e lira të drejta dhe legjitime. Ne jemi të vedishën për shqecimet e komunitetit se mund të mos se egzistojnë kushte për zgjedhjet të sukseshme, por është të rëndësishme që qeveria e Kosovës të jetë përgjedshme ndaj këtyre shqecimeve. Zgjedhjet duhet e mbahë në frymë demokratike, pa kanosje politike. I pyetur se qka shkryet në planin dy faqesh evropian, Eskobar nuk jeb detaje për të regon se shëbat e mbështesin plotësisht. Detajet e propozimit po diskutohën në kuadrë të dialogu të drejtuar nga bëjeja. Ne e mbështesim fuqeshëm, mendoj se pas diskutimeve mes dy qeverive, të filloj një përfshirje më e madhe edhe e publikut. Emisari Amerikan ka konfirmuar edhe njëherë partneritetin e plot me homologët e bëjes dhe angazhimin e plot që e ka shëbaja në mbështetje të këti procesi.